Ndërkohë, zoti Berisha e quajti arrestimin politik. Madje u shpreh në reagimin e tij që Edi Rama ka kërkuar dhe kërkon eliminimin politik dhe ndoshta ka kërkuar dhe eliminimin fizik të Ilir Metës. Ndërkohë që zoti Berisha është edhe ai nën akuzë për korrupsion pasiv. Tani Berisha e para njerësh i friksuar për veten e vet. Sepse ka është ndodhet një pothuaj në një pozita. E dyta, Berisha e ka pasur Ilirin për i kod gjatë tani së fundin bashkëpunëtor kratë djathë. Dhe është detyruar një farë mënyre t'i dalë në krah. Por Berisha, duke qenë se është dhe njeri, unë e kam thënë që ky njeri është fil me luftë gjatë gjithë kohës, nxitohet të flasë me ti dhe gjitha lëshimet që bëni ka politike. Pra, i mjaftë të godasi atë që është aktualisht në pushtet më kupton Edi Ramën, dhe pavarësisht se ka baza apo s'ka baza tira e tira, ma dje unë kujtoj, sepse në jam pak i vjetër, unë kujtoj një rubrik legendare Bar West të revistës Klan, dikur dherim vitet 98-99, diçka e tillë, që i vem Berishës dhe i thonë që ka ndodhur kjo gjë. E sigur që e ka bo Fatos Narma. Ndërkohë atë gjën, ja thanë që e ka bërë një PD, se kupton, po ai se kishte mendje fare, sepse e dinte që kur i vinin haberet të tilla, e sigur që e ka pra. Ai nxitohet gjatë gjithë kohës, sepse gjithmonë luftën e ka politike, me personajet që i ka kundështar politikë. E qartë, mirë.